Mirë mbrëma, Mark. Mirë mbrëma, përshëndetje. Mirë se erdhe në studion e Tribuna Channel. Mirë se gjetëm. E mbyllët në Besën si nën kampion dhe në gjysmën finale të Digital Kupës. Sa jeni kënaqur me rezultatet e arritura me klubin? Po, mendoj që bas punës që është bërë dhe nga shtabi teknik dhe nga angazhimi lojtarëve si deri diku jam i kënaqur, edhe pse besoj që kena shumë edhe më shumë me arrit. Shënuat 17 gola në edicionin e kaluar. Sa jeni kënaqur me formën tënde? Po, realisht jam i kënaqur me formën, edhe pse sezonin e dytë, do më thonë pranverore, kam pas një lendim vogël, që më kalon dikun 4 ndeshje jashtë fushë, por besoj që kam pas një formë të mirë, kam kalzu lojën atë mirë. 9 gola që nuat me Istokun, 8 me Besën. Që fa ndodhë ndeshjen e fundi, që nuat hat-trick me ndaj vllaznimit, u prit që ju do të fitoni këpucën e artë, por në fund këpuca e artë i takoj Lavnet Osmanit për një gol. Po, unë shënova 3 gola ndaj vllaznimit, një hat-trick, ishte një lojë që ne, domethënë, na vynë një pikë, dufte ta fitojmë, pa marrë parasysh se nuk ishte gjithçka në dorën tonë, pasi që varen nga ndeshja Fenerbahçe Prishtina. Gjithashtu atje shënoi edhe Labi 2 gola dhe domethënë arriti shpallët gol shënues dhe besoj që është shpallë me merit edhe. Flitej se ndeshja vllaznimi Besa po zhvillohet pikërisht për Mark Milican që shënon të gola. Po nuk ishin gjithë korrekt golat e shënuar? Unë mund të them sa i përket asaj që ishin korrekt, mund shit edhe domethënë gjërimi edhe ndeshje, besoj që kanë qenë korrekt pasi që për vllaznimin ajo ndeshje nuk ishte edhe aq rëndësishme. Ishte detyruar me ti pushoj disa lojtarë kryesor për shkak të ndeshjes barazhit, edhe ka qenë më lehtë për ne si skuadër, pasi që edhe cilëtiti lojtarëve të Besës ishte më i mirë në krahasim me vllaznimit. Lavnet Osmani shënoi në minuta të shtesë golin që ja solli këpucën e artë. Si e kuptuat këtë? Dinit? Po realisht ne mendojmë se ndeshja në atë moment ishit baraz me gola, po, shaka gola po, ishte. Po, pasi që unë dhash edhe intervista në për televizion, që mftun për intervistë, qona që unë jam domethënë golshënuesi më i mirë. Po atje ndeshja ja kish fillu, ish më vonesë, po më duket 15 minuta, s'jam i sigurt sa. Mrapa u kry ndeshja, u shkoan në zhveshtorë, tu përgatit domethënë për me mos u kry ndeshja. Erdhi dikush prej lojtarëve dhe më kallëzoi se ndeshja 2-2 atje edhe shënoi Labi 2 golla domethënë. Do të thotë keni përjetuar ndjenjën e të qenit fituesi kupës së artë. Po, po në ato pak minuta sa ishte dhe më thonë, pa u përfëndu ndeshja Fenerbahçe Prishtina. Gjatë afatit kalimtar dimrur e lati Istokun për të kaluar të Besa. Qëfar ndodhë bë shumë zhurën për kalimin tëndë? Pse lati Istokun? Ata i qëjtën një farë formë e tradhëtar? Po, fakt. Ka shumë njerë shumë individ. Njerë se shuajnë, dhe më thonë, njërat ndryshme e shuajnë këtë kalimin tëmë. Kjo ndodhë në për skuadrat tjera matë mëja, lojtarë edhe matë mëja, sa nuk do të thotë që është bërë kja mjeti për atë punë që kam kalu unë dhe më thonë të Besa, ajo ka qenë zgjidhja ime. Besoj që kam pas zgjidhjen e dume, pasi që Besa është një klub organizum, është një klub i madh në Kosovë, me tradit, edhe për ata më shumë kam vendosë dhe më thonë që të kaloj të Besa. Ata thanë se nuk ju të regohet që do të kalosh të Besa dhe se kishe një marveshje me Istokun për 6 muaj të arshën. Realisht, unë marveshje kam pas me Istokun, për 6 muaj kontrati jo, dhe më thonë veç marveshje gojore, por unë i kam informu një muaj para. Dhe një muaj parë, domethënë kam informuar një person, të klubit, Istokut, që është shumë i rëndësishëm mas drejtori i klubit. Kam biseduar me ta për ofertat që i kam pas, i kam treguar domethënë për çdo klub që më ka bën ofertë, i kam treguar se nëse kushtet e mia dhe nëse ajo që unë mendoj realizohet, ka gjasa që unë të largohem. E ata çka kanë thënë ata, domethënë, nuk besoj që është e drejtë, pasi që kanë qenë të informuar mirë. Dhe jam domethënë i pastër në drejtim edhe se nuk mbret ndërgjegjja për atë punë që i kam informuar domethënë për gjithçka. Deri në momentin e fundit nuk di a do të jesh lojtari i Istokut në vitin 2015 apo i Besës. Çfarë ndjeni është se rritesh me Besën dhe kur nuk e din që do të mund të luash për ta? Them drejtën kam pas ngarkesë psiqike. Pasi që nuk është e lehtë 6 muaj pauzash. Ndoshta edhe në formën më të mirë që e kam pas, të pauzoj 6 muaj nuk e shkon e lehtë për mua dhe ke shkon diçka jo e mirë. Po kam pas domethënë premtime që gjithçka do të jetë në rregull nga personat e kryesisë Besë që jam domethënë që kanë pronë aty që më kanë që u morë vesh me ta, kam pas premtime domethënë ajo më ka dhënë forcë dhe kam vazhduar kam punu, edhe jam koni bindën se kam e vazhduar me lut edhe ashtu ndodhi. U desh që Besa të paguaj 5000 euro shumë më dashur limit për ju. Po, pasi Istoku nuk shonte për shkak
dokumenta o, ishte një rregullore që besoj që askush se ka ditë deri në ato momente. Realisht them ajo rregullore u bë më pas rastit tim që kalova mbes. Edhe jo puna e një fletshimi, domethënë se nuk mund të lush në afatin janorit pa fletshimin e klubit ku ke qenë para prak. Edhe u detyru domethënë zyrtar të bes të paguajnë 5000 euro për të marrë dokumentat dhe për me pas drejt lojës. Megjithatë Stugu përfitoi nga ju, jo vetëm nga golat, por edhe në anën financiare. Këtë rast. Po, besoj që po, ka përfituar dhe nuk e them drejtën, ka pas mundësi që të marrë edhe lojtar tjerë, nuk është vetëm një lojtar, domethënë që luan formacion, edhe ka pas përfitim dy anëshëm prej asaj prej punës së tij, domethënë. Do t'i kthej më njëherë golave, 17 gola, me siguri ke të vështirë ta veçosh ndonjërin, cili është më i mirë këtë kampionat? Realisht them me i bukri, se më i mirë nuk e di më i bukur është goli i fundit, domethënë goli i tretë i ndeshjes me Vllaznimin. Domethënë nga gjyqja e lirë, besoj që është gol i rrallë. Që shihet futboll. Kur jemi te Vllaznimi, para disa vitesh ke pasur një konflikt me tifozët e Vllaznimit. Kur ishe pjesë e Vllaznimit, të kthehemi pak mbrapa. Po, ka qen një periudhë e vështirë për Vllaznimin, ndoshta mund të them sikur është tash. Puna ne ishim duke luftuar për mbijetesë me Vllaznimin, ka qenë ndeshja me Hysin, më sa më kujtohet. Edhe ishin pjesa e parë ishte 1-0 për Vllaznimin. Po në pjesën e dytë ndryshoi gjithçka, Hysi ishte në atë kohë superfuqinë futbollin në Kosovë, me lojtarët më të mirë, më të thamë, dhe kampion. Edhe domethënë u kthy rezultatin e 2-1 për Hysin, edhe masa saj na më të thamë uni hupa një top ose dy topa, tre se di saksisht, edhe filluan ofendimet e shikuesve, domethënë drejtim me, edhe aty unë reagova nga nervoza. E ofendova dhonë në tifoz, edhe aty ka ndodhur gjithçka, domethënë ka ardhur te ajo problemi me tifozët e Vllaznimit. Ti nga thers ke qenë pjesë e Vllaznimit? Jo, nuk kam qenë. Jeni nga Zllakuçani i Klinës. Klina ka një skuadër në ligën e parë Dukagjinit. Ju nuk keni luajtur kurrë për Dukagjinin. Si është e mundur që një lojtar me kaq shumë talent të vijë nga Klina dhe të mos luajë kurrë për Dukagjinin? Realisht në kohën kur unë kam shku, domethënë kur kam shku në Dukagjin që t'ja filloj si futbollist, nuk më kanë marrë fort për domethënë se kanë pat arsyesh me unë se unë jam si lojtar ose që mui me hec unë ose mui me vëllu. Kur ka ndodhur kjo kur kërcen? Kam qenë majri, domethënë mosh majri kam qenë, edhe më prej asaj dite nuk jam shku. Kurr. Do nuk e kanë pranuar as prova pas. Po. Kam shku në prova, po s'm kanë marrë domethënë për bazë. Kush nuk e pranoi trajneri? Trajneri e kryesia ata persona që kanë kon atko, edhe më nuk domethënë jo që e kam ndonjë ose diçka, po nuk ka ardh rasti për më shku unë me lujt për Dukagjinin, pas që kam qenë klube të tjera dhe nuk e pa ndonjë ofertë. Po kam pas ofertë, faktikisht kam pas ofertë para 2 viteve, po më duket kam qenë në Stog, edhe më kanë bën ofertë, po nuk e kam pa të arsyeshme më shku, domethënë se gjendja akon e klubit jo e mirë dhe nuk kam shku domethënë. A mendon të luash ndonjëherë për ta? Si dihet. Pse jo? Nëse domethënë organizohet klubi, a është klubi i qytetit tim edhe pa tjetër pse jo. Kur jemi te ardhmja, do të jesh pjesë e Besës së sezonit ardhshëm? Po, besoj që po, nëse unë kam kontratë me Besën, domethënë kontratë një vjeçare, 6 muaj kanë kalu, edhe 6 muaj kontratë kam. Është marrëveshja domethënë për sa i përket Kosovës, jam te Besa edhe për 6 muaj, domethënë do ta respektoj kontratën, pasi që ata kanë qenë korrekt me mua, më kanë ndihmuar shumë. Marrëveshje edhe veç nëse ka një ofertë mirë ose diçka jashtë Kosovë, ashtu ne kemi një marrëveshje se nuk do të pengojnë domethënë. Atëherë keni ofertë apo jo? Tham, jo ofertë, ata kanë ofertë, më shumë bisedime, fjalë, më shumë me reale kur gjon domethënë ta shohim. Vllaznia Shkodrës edhe 2-3 klube tjera kanë shprehur interesim, jo që më kanë bërë ofertë zyrtare, por kanë shprehur interesim nëpërmjet personave të tjerë, edhe ta shohim çka do. Çka do të ndodhë. Po për Kosovë? Për Kosovë po, kanë pas ofertë apo nga kush? Hajvalia, Liria Prizrenit. Domethënë kanë kontaktu më shumë se 4-5 herë, po përgjigja ka qenë? Përgjigja ka qenë jo, pasi që nuk muaj, se unë jam lojtar i Besës dhe do të vazhdoj të jem edhe për 6 muaj, do ta respektoj kontratën. Çfarë premton Mark Milicaj për sezonin e ardhshëm? Po premtoj angazhim maksimal, punë serioze, shpresoj që do të kemi një kampionat më suksesshëm se ky. Mark, faleminderit që ishit sonte me ne. Faleminderit shumë. Faleminderit. Suksese.